Jemi duke folur sonde për atë gjën e madhe që quhet Ballkani i hapur, e madhe të paktën për mundësitë tona politike, sociale, pse jo edhe kulturore. Jemi të përqendruar tek ekonomia dhe biznesi, si ndikon Ballkani i hapur dhe paketa që vjen me të, e cila, me thënë drejtën, ka qenë nuk është se ne kemi parë një dokument të Ballkanit të hapur, por idenë se çfarë është e kemi dhe një etapë, një prej etapave ka qenë samiti i Ohrit i para pak ditëve. Po flisim me Gjergj Buxhukun për specifikat e këtij programi që quhet Ballkani i hapur në raport me ekonomitë kombëtare, sepse ato, siç thatë ju dhe është e vërtet, nuk janë të barabarta dhe duhet nivelim që konkurenca të jetë megjithmonë e barabartë në kuadrin e tregut të Ballkanit të hapur. Do të jap një shembull, edhe tip metaforë më tepër, për ta bërë edhe më të thjeshtë kuptimin. Të gjithë lojtarët e fortë në atletik kërkojnë që vija e nisjes të jetë e barabartë. Sepse ai e di, Carl Lewis e di që nëse vihet në start barabart me Gjergj Buxhukun, Gjergj Lucën, me gjithë sa jemi neve këtu, dihet që ai do fitojë. Do na mund, po. Apo ja. Dhe predikimet kështu janë. Të barabart, nisje të barabart, ajo dihet, më i forti do fit dalë i pari në 100 metrash. E para, e dyta, asnjëri nuk përmend në gjitha këto analizat e famshme që më tepër janë politike, që bëhen për gjithë të ceftat e Ballkani i hapur, e i mbyllur, e këtë gjundë, më thëmë, nuk logarit faktin që shtetet janë konservatore në themelin e tyre për shkak të grupeve të interesit që ato kanë brënda. S'duan të lëvizin shumë dhe të provojnë. Jo, duan të fitojnë. Duan të fitojnë. Nëse fitimin e kanë të sigur, të eksperimentojnë me i gjë e cila nuk është e njohër për ta dhe mund të... Dhe kur janë të fort, duan të fitojnë edhe në kuris të tjerëve. Shiko, shumë interesante. Asnjëri nuk thot një shembull që Serbia, çuditërisht, edhe unë e kam marrë vesh vonë me thënë drejtën, nuk është antare e organizatës botërore tregtisë. Po. Keni dëgjuar në një ministër juve këtu që të thotë që pse Serbia... Në vetëm budallësia. Një sekund, panot, lutem. Jo, jo. Mos më rrit. Serbia... Nuk e dija këtë në fakt, interesante. Po, shumë interesante. Shumë interesante. Më thëmë, është shumë interesante dhe e para dhe e dyta trego nivelin jashtë zakonisht të ullët të grupeve negociatore që ullën tavolinë atyllë. Jo vetëm për Ballkanin e hapur, por edhe për qeftën, edhe për marveshjet e integrimit Shqipërisë më shkimin Europian e kështu më radhë. Po thua për negociatore tanë? Po. Po, pra, Serbia nuk është antare e organizatës botërore tregtisë. E di kush është kushti kryesor për të qenë antar, të vendosin një tavan për tarifat doganore. Pra, rregulli bazë për të qenë antar i organizatës botërore tregtisë është fakti që ti s'duhet të kalosh nivel tarifash doganore mbi një tavan të përcaktuar. Serbia nuk e ka. Se është interesante kjo, si futet kjo tek Ballkani i hapur, i cili kërkon këtë gjë, kërkon një tavan, kërkon një kufizim. Pse e mora këtë si shembull? Pse e mora këtë si shembull? E mora këtë si shembull për të kuptuar një gjë, që në parim askush nuk mund të jetë kundër nga biznesi për tregje sa të mëdha. Zbatimi në praktik i këtyre projekteve është problematik dhe kërkon përgatitje institucionale jashtë zakonisht të theluar sektor ma sektori. Për të mështet, më falë, për të mështet. Këtë desha të them për të ilustruar. Për të mështet, për të mështet to që tha Buxhuku. Unë fillova me vullneti politik dhe dola të vullneti ekonomik. Dhe thash që vullneti politik me vullnetin ekonomik duhet shkoj paralel. Dhe në rrasë se nuk bëhet një union i prodhuzve të Balkanit, dhe kjo union i prodhuzve të ketë fuqit plot për të bërë politika mbi prodhimin, dhe kjo union duhet shkoj që të ketë fuqi, që të ketë mundësi të formoj një bank prodhimi të Balkanit open, të prodhusave, dhe këtë gjithë shtetet duhet që të fuqizojnë këtë bank për të nxjerë politikat që bie dakord kjo tavolinë. Dhe ne kemi një gjithë mrekullueshme, të lutem të më falësh edhe një fjalë, kemi një gjithë mrekullueshme që mund merremi vesh. Problem tek ne është bujqësia problemi më i madh. Nuk janë fasonet që prodhojnë për gjithë Europën,
është bujësia, është peshkimi, është pjesa më e vështirë dhe pjesa tjetër artizanale, se ne nuk kemi në industri të madhe, as Serbia, as ne në kuptimin që po prodhojmë ne, po bëjmë namin, a kupton. Tashi, ka gjë më të bukur që me këto temperatura që kemi ne, prodhimet tona bujësore, profesori e di, dalin 2 javë, 3 javë, 4 javë për para Serbisë, ose janë shumë prodhime që bënë Novi Sad, që këtu tek janë me pakicë. Dhe kjo bank, me këta burrat menshëm që janë prodhusa, duhet të ekuilibroj prodhimin për mos me nodhë kjo që thotë zotnia, që në qofë se a i prodhimi atje prishet, ose ku bëhet bëhe mirë molla, Në Korç kam dëgjuar që kanë bërë këtë mollën e verë, kanë investuar gabim. Duhet të investojnë një moll tjetër që shitet në treg. Mund ta diskutojmë edhe me parën se e lamë. Problemi është që si me Ballkan të hapur, si me Ballkan të mbyllur, problemi mos evadimit qershive, apo problemet me prodhimin e mollëve, apo shumë problemet tjera, ne vazhdim t'i kemi. Panë thot me drejt me ndoju që thellohet ajo. Natyrisht të thellohet, por asnjëherë iniciativa të tilla, Ballkani i hapur nuk është vetëm ajo tavolinë me 5 marrëveshje tregtare. Ballkani i hapur do nënkuptoj një sër politikash tregtare, politikash ekonomike, politikash ristrukturuese, politikash modernizuese dhe shumë gjëra të tjera që çdo vend duhet i bëj përfshirë dhe Shqipërinë. Dhe kam pak kështu. Aman o buridheut se të dua fort, por ne me Europën aty jemi, kemi 30 vjetë, të si bëjmë me Europën dhe po gjejmë këtë gatishmërinë e madhe për t'i bërë me ata që jemi ngrënë prej 200 vjetë. Sa herë ke pas 20 sekundë, sa herë ke pas probleme më shpi, dikur se t'je i ri, unë me profesorin, sa herë kemi pas probleme komunizëm, i binim derës të komshiu në komunizëm ne, sa herë kemi pas probleme. Që ne po bëjmë, do me ditë Europa për ne. Këto debate që po bëjmë për Europën si duhet që i për dhe kjo pytje që thonë juve dhe kjo shqetësim që përme... Se kemi mësë më fakt... Po këto kanë 30 vjetë që eksistojnë. Të kanë 30 vjetë që eksistojnë. Shkruj një... Që është e është që... Hidhe. O shumë e vërtet, sa erë ka bashkimet se natyre, diferencët me dizvëndeve reflektohen pastaj në humbje ose profitime. Rasti, përmarim rastin e euros. U bë euro monedhe për bashkët unike europiane? Vëndet që ishin më të zhvilluara, Gjermania me Francën që është aksi, përcaktuan atë njëshën, si të thosh. Pastaj, në gjithë vëndet tjera që u apliku euro, filloj 1.2, 1.3, 1.4, u reflektuat e çmimet, këtë ardhurat, këtë fuqia blerëse, diferenca ekonomike me gjithë vëndet që u bënë në Eurozonë. E njëta gjithë dhe bashkimi Europian, dhe një nga kërkesat kryesore, edhe në kuadrin e integrimit Europian, për edhe në kuadrin e integrimit Balkanik për deshe, është ajo që quhet konvergjenca e zhvillimit ekonomik. Në qovë se ti je në divergjensë, në sensin e një distancë shumë madhe... Ate që do të bëndë të procesi Berlinit, pytja është, a e bënë Balkani a hapër, e bëndot? Kjo është qështja dytë që dojë dhe në të vërgjim. Tani, ky proces që ne po bëjmë, ka 1, 2, 3, 4 nga këto elementë, por nuk ka vetëm të mira. Duhet të jemi shumë kujdesshëm për pasojat që mund të vinë nga zhvillimi në këtë kuadër. Dhe praktikisht, nuk po i vëmë emrin më procesi Berlinit, sepse s'kemi më çadrën gjermane, deri diku dhe europiane, me 10 miliard euro garanci nga mbrapa, po bëjmë një iniciativ të re për 6 vëndet e Balkanit, me sa i kuptoj unë dhe një loj, jo dëshpërimi, po një tentative lokale për të bërë të qka që nuk u bëdo, dhe se ka ngecur dhe me bashkimin europian dhe me procesin e Berlinit. Se, profesor, do bëjmë avokat në djallit, Allah. Në lërët shpërfaqim energjit më kur dhe. Por e ne du më punoj, për mreve, përse me bëjmë avokat në djallit, jo për seci këtu, seci atje. Orë, zëtë, Europës, po nuk ju imponove, nuk do me ditë kush është. A e këto sa e rëndë është fjara që i thashun. Ne nga bu kvota dhe nga trajton si Qeqen, kur ka për balë, Marokën, gjithë Afrikën e Veriut nuk ka kvota. Një fabrikë Marokë prodhon sa prodhon peshë gjithë Shqipnia. A e kupto që apojnë ata? Ta shi dhe një fjallë djetë, ka mund se ju një burimenqë. Tregu i punës, që këta njerëz ne në marim punëtorët, në të zes, nga 3 muj, nga 4 muj. Unë kam kontrata për shemull me gjithë Veriut në Europës. Sa vje koha e ulinit, të le punën e jo i këmë punë dhe të puno në të zes në Greqi. Sa fillon historia e domotes në Itali, të le punën i kënë atje. Edhe Gjermoni që është turp me thonë, ka fillu të morë 78% punëtorëve në të zezë. Po pëse kjo është Europa, që do nga të regojë Europa ne? Këte i thotë luftoni krimi, luftoni korupcioni, hapë një venë pune. Ku është njima që përna jetë me hapë venë pune? Tu nga i morë punëtorët e tu i futë në punë në të zezë, kjo është Europa? Ta shti, profesor, unë kërë kom gjenë malëzi, kam bërë një anje peshkimi në portë barit.
nuk kishte saltator Malizi, se Malizi është si puna malësorve tonë. Raki, Lahut, Kong. Janë ishoj si ne. Marë tre saltator nga Serbia. Kishim një punishtë të vogël afër Danubit edhe boni këshu varga. Tre serbë. I go morë tre serbë i thash, a dinit ma boni këtë projektin? Po, thamë vend. Erdhën, punun, e bon. Mora një supervizor italian, tilte më pak se këta serbë. U bëha një e hullë nuk. Ja, për të pas ka ardhe Europa. Jo. Pas ke marrë dhe ti Europën. Po jo, e komore Europën për Serbije. E komore Europën për Kosove. E komore Europën për Malizi, për Kroacije. Nuk e komore Europën më hartu. E komore për Balkanit. Këtu e shqetësimin të në për kotat, por Bashkimi Europian në politika dhe vetë ekonomike, këshu është ndërtuar. Bile, neve na vje keq që e bërë me Shqiprin, po ato problemi më i madhë edhe kur doli Anglia me Brexitin, një problemi madhë kodat e peshkimit ishë. Debat që përës në Europë për kodat e peshkimit, ju e njëpë një shumë mirë, është kolosal. Edhe ne... Jo me prodhimin tonë, ma. Po më po, edhe ne. Po jo me edhe ne të themun, se e njëfë mirë procesin e integrimit e Europian, dhe kërë u futë Greqia, dhe kërë u futë Spanja, dhe kërë u futë Portugalia, dhe shumë vëtën tjera. Edhe ne, kur të integrojemi, që të jemi një proces më intensiv se tani, do ullim dhe negociojmë. Edhe për kotat e prodhimit, edhe për shumë gjëra tjera. Tregu për bashkët e Europian dhe bashkimi Europian këshu funksionon. Po profesor, jam i qartë, por nuk jam të thonë. Profesor, jam i qartë, por nuk jam të thonë për kuotat që ne prodhojmë. Po i vetëm kuotat. Jam për të thonë për kuotat që ne prodhojmë tokë. Dhe kuotat që ne prodhojmë tokë, ose komuniteti Europian i prodhon në tokë, e kalon Markrokun hapur dhe ka mbyll Shqiprin, që qa pune i bën Shqipria dhe Balkani, pëse se ne si imponohemi tokë, se s'kryojmë trejt. Po t'kryojmë trejt, ne imponohemi. Ne jemi në një fazë negocimi, që kemi hyrë në këtë loj... Dhe më negocimi 30 vjetë, o profesor. Po bimë pra në statusë që ke... O profesor, isha në pasatë Gjermone, dojnë nga hekrat frasim... Po si, si po sërë? Maroku s'ka lidhje me Europën. Maroku ka tjetër... Jo, merë respektin Europës, thash. Unë thash, merë më shumë respekt Maroku, Tunizia dhe... Po nuk është qështë respekt, është qështë organizimi tregjeve në apsirën edhe detare edhe europiane. Mos fudem i talinë, se është problemi... Si dunë me në integru në ata, me ekonomi apo me demagogi Europane? Kur së në hapë kuotat? Pa, së po dunë fare me në integru. Po, mirë pa, atër hati një integrujmë njëni tjetëri. Po, mirë pa, atër po thëmë dhe ne. Po, jemi të akord që akë, po bërë. Pano, duke që ku ka një munges qërësi, flitet me shtampa, ose me korniza, ose me, nuk kemi ende një tekst tjeceke pak ishpar, dhe janë bërë disa samite, por ende nuk kemi ardhë një dokument. Qëfar është, si regulohet praktikisht, për te teorisë kjo ideja e Balkanit hapur, sepse është që prej 2019-ës, pra është tre vjeçar. Shiko, unë e shof edhe në debatin këtu. Kemi tre vjet... Dhe ne po ngatrojmë disa konceptet cilat janë gjatë reguluar. Pra i kemi tashmë të reguluar. Në lëvizjen e lirë të njerëzve kemi të reguluar, lëvizjen e lirë të mallave kemi të reguluar, nja ka nevojë thjesht për thellimin e atyre marveshje, ne kemi vendosur të parë. Pra i kemi këto kuot. Pra, nuk është se vetë arritur e kanë brenda dhe kjo është mbi. A bravo, nuk është se do të bëjmë ndonjë gjë të re në këtë pikpamje. Pra do lecojmë se ne kemi qenë mbyll me serbës, vinin do serbët në Shqipëri. Jo, mallah, serbët vinin çdo vit 20.000, 30.000. Zoti Luca ka një drejtë tek ajo që thotë që ore, mos ndoshta duhet ky bashkim i qinjve që kalon nga animoziteti nga armiqësia shekullore dhe ajde bëmi bashkë dhe rregullojmë ndonjë punë. Edhe kjo është problemin. Paradigma është teorime që ha debatë, nuk është pa gjë. Shikom, më dëgjoj. Sa të presim, po na rregullon Gjermani, na rregullon. Jo, çfarë rregullon Gjermani? Edhe kjo është mund të punohet edhe për këtë, po them. Damash shumë thjesht. Imagjino ti ke një doberman të madh. Ke edhe një chihuahua të vogël. Unë se bëjmë vetën qihuahua, po e bëjmë një, përdiun, një nga to të tjerët, me leshtë, me topë në leshtë. Tak, me ima. Dobermani ka ushimin e vetë, dhe pjata vetë. Qihuahua e ka dhe pjata vetë. Teorikisht, po t'i bashkojmë të ushimin e i pjatë, Qihuahua do kishte shumë të e për ushim aty. Do me dhe në ke bërë teorikisht. Aty Qihuahua do kishte pjatën pjotë pjot për të marë. Praktikisht që do ndodhi, Dobermani do hajë gjitha, e Chihuahua do hajë si gjë. Kjo është ajo që ndodhë praktikisht. Për para se të fillojmë të mendojmë për tjua gjërë. Nuk është shumë, nuk është shumë, nuk është shumë. A ma letë lutë e më burë.
Po jo. Patem se do ta zgjeroj argumentin, do ta zgjeroj argumentin. Kështu si thoni ju. Dakor, në dakor. Po jo, më si dakor, ti minut. Po mler pra pur. Po unë të lejem Allah, po jem fal. Unë shkret të skam fol fare. Po jo, po si e thuk, po të fol këtë krasim. Pa nuk ka marrë më pak kon, fal. Për fajin tim. Po të rhigjem, po është gabim, dakor, po t'ja përgjerva, të kërkoj të gjithë. Fol. Jo, ta mbyllë dhe pasaj të dhe me i herë. Të kërkoj të gjithë. Kërkoj ndjes. Formati i subvencionimit që Serbia i bën ushtrisë së vet ekonomike që do ta hedhë në këtë luftë, sepse do të jetë një luftë. Ti jemi të sinqertë tani, mos. Do të jetë një luftë, nuk do kemi dashuri me njëri tjetrin. Luftë. Do jetë luftë, luftë, luftë ekonomike. Parë. Ata po e armatosin buxheti Serbisë që shkon për ndihmë të prodhimit të vendas, shkon diku tek rreth gati 400-500 milionë. Euro. Sa është i jone? 35 milion. Tani, jemi në ne për para se të fillojmë, jam dakord, hajde të fillojmë mendojmë, se duhet pa tjetër, nuk nga bën Europa, duhet mendojmë diçka tjetër. Po duhet përgatitem. Pra, nuk bëhet me dashuri kjo gjëja. Kjo gjëja bëhet me para. Pra, ti zotri po, fillon mendojmë. Fillojmë me Gjergjin, hajde këtu Gjergj, po. Qa ke nevoj për subvencionim? Naftën. Po, sa e do që dalësh në të djesh i barabart në ata tjerë. Pa, duhet 20%. Në detin e përbashkët po. Në naftë të lirë. Ok, 20%. Si hajde këtu buxhuk, tjetër. Ti buxhuk, për çfarë ke nevojë? Unë kam nevojë për këtë gjë tjetër. Sa bëjnë këto? Kaq. Urdhon edhe ti kaq. Hajde ti fermeri këtu? Po. Çfarë ke nevojë? Na pa akciz njërin tjetrën sepse ne themi prodhimet. Por ne kemi urrën 150.000 lekë që është. Nuk e blen dot ai, ta mbaroj. Ti ta them prodhimi bujësor. Po, nuk e blen, ndërsa ai ja subvencionon urrën. Ne i vun taksa tani. I vun taksa. I pute e bujësore. Tani, për para se të fillojmë ne të mendojmë për këtë gjë, shteti... hajde fillojmë të fuqizojmë, jam dakord, ma hajde, do mendojmë një dit. Po hajde të fillojmë të fuqizojmë. Europa, që bën? Për para se të marit të ka jo e gërsia e vetë aty brënda, të jepë janë ca programe IPA. I parti është për bujësin. Të jepë leka jo. Të të përmeri këto, thot, fuqizo fermerin tënë, që kur të vishte ku në Europë, që janë fermer të forte, një dhe, këtu kush do na japi lekë? Vallai. Di njëri që do na japi lekë? Vallai, aty. Se ne si qeveris po jep. Qeveria s'po jep lekë. Aty themi gjë se jemi po e kthejmë. Tani problemi është, jo, më kjo është ekonomia e pasur. Pra, kush si do ta bëjmë gati? Se futemi modern thes, hajde vemi modern thes. Merë dhe në tesa, hajde futemi, a siç u futëm në OBT. Se nuk futen në OBT, po janë zgjuar. Serbët nuk futen asnjëherë në një marrëveshje. Hajde për t'ja marrim këtë që është janë zgjuar ata. Nuk futen asnjëherë në një marrëveshje. Po sfituan, vëlla, nuk futen asnjëherë, nuk bën marrëveshje ata. Janë zgjuar. Po u futën ata ki frikë sepse diku do ta ata me zgjuarësi 50 vjet me Titon. Japi përgjigje shumë dashamirë se ti je djalë shumë i zgjuar. Lutem shumë gjithë secili nga ne kur jep argumentat ekonomike kam brenda vetes si qendrim politik. Mos më burr, mos. Të lutem shumë unë. Jo, mos ma katro, mos ma katro fal. Mos e krahaso këtë punën e qenve, të lutem shumë. E kam thënë këtë qendrimin tim që në fillim fare. Dakor. Tash i punën e qenve, të lutem shumë. Nuk është Serbia Doberman edhe ne jemi kone. Ne jemi kone se jemi legena me njëni tjetër. Ne jemi legena. Unë do t'ikin Serbi të qoj peshë. Pse do t'i biga Macedonia të boj 200-300 km më tepër kur i biga Kosova mes lezërve të mi? Përse unë nuk duhet i biga Kosova? Përse Kosova lezërve të mi duhet të rinë të izolumet me erë me demagogji dhe ju nuk e thoni troqë? Përse këta njerës që duhet me obo lider dhe duhet me komenduat kom gërthasin gjithë ditën mbi plagët e luftës që ka nëllë për para 50 vjetëve dhe nuk flasin për bashkim për me eqë kufit? Përse ata njerëz që i kanë shemujt, më të mbëjse ne të lutëm shumë. Përse ata njerëz të lutëm shumë që i kanë shemujt. Gjesh politikë. Përse, jo, më një minutë të amaroj. Përse njerëz është politikë, gjesh politikë. O i dashurim, në qofë se ka një reunion midis prodhusave, ka një institucion midis prodhusave, ajo që tha profesori, dhe Serbia, Macedonia Veriut, Kosova, Shqipria, të bjerit dakord për prodhimet që ka me prioritet. Qfar ka me prioritet Macedonia? Qfar ka me prioritet Serbia? Qfar ka me prioritet Shqipria? Dhe këta njerës të bin dakord për subvencionet që do t'japi në sektorët ndryshëm me pastërti, jo me demagogji. Sepse këta nuk thonë hiqe tregun. Dhe deri dje, këta kanë thonë mjë dhe. Sot që thonë hape, të gjejë çdo gjë vendin e vet për të rrit sasinë e vlerës mbi prodhimin. Po si mund bëhet ndryshe kjo punë?
Si mund bëhet kjo punë pa bashkëpunim? Si unë shkoj, prej këtu në Serbi shkoj për 3 orë, shkoj për 4 orë. Unë me dalë në Itali duhet një natë. Orë sot domatja shkon për dakor. Po një minutë. Shumë dakor. Si u bë Slovenia? Po nuk është kështu si Slovenia si shtet 2 milion banorë. Po përman ai qend vegjël ne. Ne jemi në kena dhuntrim kone. Se s'bojmë që të gjithë bashkë, ta ka ardhë dita sot për të bashkuar që të gjithë në treg të hap e njëri ja fut gorsë, tjetri ja fut pat kojë. Okay, Marin Panos, do duhet të ndërpres. Një sekondë. Pastaj, jo për Slovenin. Jo se do shkojmë larg. Jo, një sekondë. Regjia, lutem, na paraqit pak publicitet dhe kthehemi me pjesën e fundit politiko. E pati në kuvi. Reklama.